Ne do të mbetemi te kjo çështje me Endrit Rekën, ekspert njoh shumë mirë të çështjeve të sigurisë. Ndajmë sot një bisedë me atë se çfarë ndodh në fakt me Rusinë, në një bisedë që e kishim menduar së bashku edhe për të folur pak për ndikimin dhe influencën ruse në rajonin ton. Atje do të shkojmë pas pak, por ndalemi fillimisht tek ajo se çfarë ndodhi në Moskë fundjavën që lan pas. Një sulm terrorist, goditje drejt për Vladimir Putinin, i cili edhe në fushat edhe pas fitores premtoi siguri. Vladimir Putin ishte hera e parë e cila një ngjarje e përmasave tilla ndodh më një herë pas zgjedhjeve. Zakonisht në Rusinë e Vladimir Putinit ngjarjet e tilla ndodhin kryesisht para zgjedhjeve ose në momentet ku Vladimir Putin përballet me një problem të brendshëm. Dhe është fakt tashmë që edhe në luftën në Çeçeni, pra pak para zgjedhjeve për president, ndodhi një, nëse nuk gabohem, ka qenë viti 99, për herë të parë, i cili pati një sulm terrorist, i cili me shumë viktima dhe i dha Vladimir Putinit një popularitet shumë të madh, dhe në të njëjtën kohë i dha atij edhe një arsye për më shumë që të sulmonte Çeçeninë në atë kohë. Dhe në kuadër të kësaj lufte, pra të shpëtimit të jetëve të qytetarëve rus, ai fitoi edhe, le të themi, simbolikisht atë emrin e shpëtimtarit dhe mbrojtësit të Rusisë. Dakord, por ka nisur më njëherë pas kësaj ngjarje një sulm të jashtëzakonshëm ndaj Ukrainës, me akuza fillimisht, më pas edhe ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Praktikisht e ka injoruar Moska rrezikun e një sulmi terrorist të artikuluar prej kohësh edhe nga agjencitë amerikane të inteligjencës, të cilat edhe publikisht e kanë pranuar që Moska është në fokusin e një rreziku të tillë. E injoroi si për të mos dashur të tregojë që Amerika ka të drejtë? Duhet kemi parasysh diçka që komunikimet mes shërbimeve sekrete edhe agjencive të inteligjencës mbeten gjithmonë edhe në kohë lufte, vazhdojnë të komunikojnë me njëra tjetrën. Dhe unë besoj se Rusia nuk e ka injoruar, nuk e ka injoruar informacionin. Por ka thënë që nuk ka marrë prova konkrete, nuk ka marrë të dhëna konkrete, mos ta e mohon. Natyrisht, prova konkrete nuk mund të paraqes asnjë shtet, për shkak se nëse japim prova konkrete, atëre ata mund të përballen edhe me sfida ligjore pastaj, për shkak se si mënyra se si janë mbledhur ato prova. Pra, thjesht agjencitë lajmërojnë ose informojnë njëra tjetrën dhe i paralajmërojnë. Dhe unë besoj që Rusia nuk është se e ka injoruar dhe nuk besoj që ka pritur prova, se asnjëherë nuk priten provat, por vetëm në rast, përjashtojmë vetëm rastet kur ka bashkëpunim. Por unë besoj që ata nuk kanë pasur, le të themi, e kanë lënë vetë që të nëndodhë një gjë e tillë, le të ndodhë, për shkak duke pas parasysh që mund të përdoret çfarë do lloj krize, çfarë do lloj problemi, mund të përdoret, mund të kanalizohet në kuadër të luftës me Ukrainën dhe mund të shfrytëzohet edhe politikisht, edhe ushtarakisht në drejtim të saj. Mund të përdoret si pretekst. Sulmin e kësaj fundjavë për të legjitimuar për shkallëzimin e luftës në Ukrainë. Po të shikojmë personat cilët ishin të përfshirë në këtë ngjarje të tmeshme, i përkasin organizatët shtetit islamik të Khorasanit, e cila është, ka mbetur e vetmja organizat e afiliuar me ISIS-in, e cila është ende goxhaje aktive, por kjo organizat, po ta vësh, nuk ka pasur sulme, kjo besoj që është sulmi i parë brenda Rusisë, pasi ata kanë bërë disa sulme dhe para disa javësh ka pasur një aksion policor të Rusisë në Tajikistan në lidhje me këta terroristë. Dhe Rusia mendoj që do ta shfrytëzoj këtë mënyrë, pra do ta shfrytëzoj në dy kampe, në kampin kundër, në luftën kundër terrorizmit dhe në luftën e Ukrainës. Po ta vini re, Rusia shfrytëzoi këtë moment duke thënë që, dakord, këta nuk ishin lidhje të drejtë për drejtë dhe nuk ishin marrë urdhra nga Ukraina, por Ukraina pretendon, Rusia tashmë, që Ukraina i ka siguruar një korridor të sigurt për largimin nga territori i Rusisë. O Ukraina o Bielorusi është mundësia e largimit të tyre? Po, këto dyja janë edhe portat që mund të përdoreshin dhe parë edhe nga pozicioni gjeografik për nga ku ishin nisur ata, mendoj që ishte Bielorusia. Po pse tani shteti islamik, zotëreka, pra Putin
sa po u konfirmua në pushtetet, thotë që ka një fuqi apo edhe një mbështetje popullore, siç ai e ka lexuar dal nga zgjedhjet e fundjavës të shkuar, që tregon se populli rus de facto e mbështet në luftën e tij në Ukrainë. Pse tani kur Putin forcon pozitat? Pse tani kur Putin premton ringjallje dhe rivitalizim të mëtejshëm të ekonomisë ruse që do të forcoj financat e shtetit që do të ketë më shumë investime edhe në mbrojtje i kërkon të rinjve që e janë i boni pjesë e ushtrisë, ne do të mbrojmë vendin ton, do të zgjerohemi. Ne kemi diskutuar kaq shumë edhe për mundësinë që Putin të dalë jashtë kufinve të Rusisë, të Ukrainës, ndjes. Dhe tani vjen një sulm nga shteti islamik. Unë pyeta dhe kolegen Rosalba Bedo pak më parë, tha, i ka të gjitha shkaqet ISIS për ta marrë përsipër përgjegjësinë, sepse ngjarjet edhe në të shkuarën kanë qenë të shumta. Po pse tani? Nuk do doja të hamendsoja shumë, megjithatë, po të shikojmë ISIS-i në atë mënyrën e vet dhe mozaikun e vet dhe frekuencën e vet të sulmeve, nuk është se ka një plan ose le të themi një frekuencë të caktuar të sulmeve. Ata gjithmonë sulmojnë atë në momentin kur i jepet mundësia. Në lidhje me arsyet, siç mund ta ke thënë edhe kolegja për para me, besoj që Rusia është goxha e përfshirë në vendet muslimane, duke filluar që nga Siria, nisur edhe në Afganistan. Pra, në Afganistan kemi edhe një prani shumë të madhe të Tadjikistanit, të cilët përbënin edhe numrin më të madh të luftëtarëve taliban. Por tashmë këta janë larguar nga Afganistani dhe prania e Tadjikëve në Afganistan çdo ditë që vjen edhe ulet. Dhe nuk besoj që ka pasur, sepse terroristët nuk mendojnë në aspektin ekonomik, tani do bëhet mirë, do kemi zhvillim, nuk ka lidhje fare. Këta persona, këta kanë një mendësi të tillë, këta mendojnë që është bërë një drejtësi, një padrejtësi e madhe, dhe këta presin momentin që të marrin hak, ose të vënë atë drejtësi në vënd. Dhe është shumë e rëndësishme që edhe konfliktet e të zgjatura, por edhe konfliktet të cilat kanë lënë një grievance, ose le të themi një peng, le të themi, tek dikush, këto përbëjnë edhe arsye kryesore në lidhje me shkaqet se të cilat i shtyrin këta terroristë që të kryejnë vepra të tilla terroriste. Dakor, por përveç akuzave, tashmë duket se gjithçka ka kaluar, ne folëm pak më parë edhe a mund ta përdor Putin si pretekst për të përshkallëzuar luftën në Ukrainë dhe ka bërë në fakt që nga fundjava që lan pas. Folëm pak më parë edhe për bomba hipersonike. Akuzat janë se Putin po synon tani edhe Kievin në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe Zelenski tha që isha i përgatitur se Ukraina do fajsohej. Ushtria ukrainase është pozicionuar në mbrojtje. Sulme masive ka patur në Kiev, por edhe në Lviv orët e fundit. Polonia po ashtu ndihet e kërcënuar dhe forcat terore polake janë aktivizuar. Është kjo ajo të cilës ekspert njohës të sigurisë i drueshin dhe e diskutonin, e artikulonin deri para pak ditësh se mund të dalë Rusia edhe për te, në ambicet e saj dhe për te i Ukrainës? Aktivizimi i forcave aerore polake për shkak të shkeljes teritorit të hapësirës aerore nga avionët rus nuk është një lajm i mirë, pasi kjo është hera e parë e cila ndodh haptasi një shkelje e hapësirës aerore. Kemi pasur një rast më parshëm i cili ka pasur një raketë të hedhur nga Rusia në territorin polak. Por unë besoj që konflikti ka hyrë tashmë në war of attrition, në luftën e zgjatjes. Pra, të dyja palët janë futur në llogoret e tyre dhe presin se cili do të mbijetoj më gjatë. As nuk shkojmë përpara, as nuk shkojmë. Ka disa momente, për shkak se jo i gjithë fronti ukraino-rus nuk është i njëjtë. Pra, kemi zona të cilat i përkasin war of attrition, pra zgjatjes tim llogoren tënde, unë llogoren time dhe të dy presim se cili do mbijetoj. Ka dhe disa front, sepse mos harrojmë që kemi 1300 kilometra gjatësi front mes Rusisë dhe Ukrainës. Ka dhe disa pjesë të cilat shtyhen palët me njëra tjetrën dhe unë besoj që kjo nuk ishte ndonjë surprizë e ekspertëve, pasi edhe vetë Ukraina, ose le të themi ushtria ukrainase me asistencën e
partnerëve të saj, qofshin ato të NATO-s ose të Perëndimit, ndodhen aktualisht në një kanë një problem shumë të madh me municione. Pasi ka ditë ku argjohen më shumë se 50 deri në 60.000 predha artilerie në ditë dhe kapacitetet aktualisht e Perëndimit nuk i kalojnë ato të 15.000. 15.000 predha të prodhimit në ditë. Ndërkohë që inventaret për kace, le të themi magazinimet për kace të ushtrive perëndimore, thoshet janë drejt fundit. Po, janë drejt fundit, por ky është edhe problemi i cili të cilin konflikti Ukrainë-Rusi e nxorri në pa. Fakti që gjatë kohës së paqes, shtetet duhet të armatosen, jo për të shkuar drejt konfliktit, por për mendimin tim, për të qëndruar më shumë në paqe. Në momentin që njëra pal dobësohet, atëherë pala tjetër, e cila ndjen veten më të fortë, është më pak e interesuar që të ruaj paqen me ty. Prandaj këta Perëndimi edhe sipas statistikave nuk ka punuar në drejtimin e armatoses ose të paktën të ruajtjes së faktorit deterrent apo kërcënues të cilin e ka karakterizuar për 20 vitet e fundit. Dakor, por pandimën e Perëndimit Ukraina ka shumë të vështirë që të mbijetojë, edhe për alarmimet edhe nga ekspertë njohës të sigurisë vazhdimisht edhe të ushtrive të huaja kanë qenë që deri në qershor ka kohë. Pra praktikisht ne flasim edhe për 3 muaj rezistencë, pa ndihmat imediate të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Jemi në 3 muaj do të thotë vetëm mbrojtje? Pra pozicionim në mbrojtje? Jemi në muajin mars dhe nëse thuhet që kemi vetëm 3 muaj kohë ose rezistencë, bëhet fjalë për në qershor apo pra në mesin e verës. Pra dhe nëse thuhet që për 3 muaj ne mund të rezistojmë, atëherë çfarë mund bëhet në dimër? Do të ishte një katastrofë e vërtetë. Dhe ndihmat Ukraina aktualisht është krejtësisht e varur prej ndihmave të Perëndimit. Qofshin ato ndihmat ekonomike, qofshin ato dhe ushtarake. Kërkon vetëm ndihmë ekonomike rreth 5.5 miliard euro çdo muaj për të mbuluar shpenzimet e organizimit të shtetit të Ukrainës, jo ato ushtarake, vetëm ato civile, duke filluar me rrogat, me pensionet dhe shpenzimet e tjera të shtetit Ukrainë, qeverisë ukrainase. Vetëm kjo në aspektin civil, ndërsa në ato ushtarak pastaj nuk ka fund. Dhe në të njëjtën kohë edhe pezullimi i ndihmës ushtarake nga Shtetet e Bashkuara aktualisht për momentin, domethënë, është pezulluar. Shpresoj që të zhbllokohet një situatë e tillë, edhe kjo luan rolin e saj. Por mos harrojm faktin që Rusisë më shumë ai sa intereson fakti që të pushtojë ose të marrë pjesë të Ukrainës, aq shumë intereson edhe fakti që të përçajë NATO. Dhe unë besoj që për ta përçarë ndoshta jo, por ka nisur ka shkaktuar disa sinjale të krisës së kësaj aleance. Duke filluar edhe me Francën. Megjithatë, zoti Reka, edhe diçka të fundit, çfarë ndodh në përfundim të këtyre 3 muajve për të cilat un fola dhe që janë parashikimet? Bie Ukraina, Volodymyr Zelensky kën nga vendi, mban përgjegjësi Amerika dhe Europa për këtë dështim, a do kënaqet Putini vetëm me Ukrainën apo për momentin do të jetë mjaftueshme Ukraina dhe influenca më pas edhe në rajonin tonë? Unë kam përmendur gjatë ditës, e kemi përmendur shpesh edhe muajt e fundit, jemi si një fuçi baruti që rrezikojmë të shpërthejmë nga momenti në moment. Flasim për Malin e Zi, flasim për Maqedoninë. Zgjedhjet e fundit treguan që influenca ruse atje është e pranishme dhe në nivel jo të vogël. Flasim për Serbinë, sigurisht apo edhe për Bosnjë-Hercegovinën përmes Milorad Dodik. Pra, Putin e ka Ballkanin si synim të tij, pra për të përhapur destabilitet? Unë besoj që Putin natyrisht nuk do donte që ta humbte rastin që ta shfrytëzonte Ballkanin edhe të duke pasur parasysh edhe një fakt, që Serbia ka qenë gjithmonë aleat i Rusisë dhe Rusia e ka parë Serbinë gjithmonë si një vijë komunikuese përmes së cilës ose një kanal kalimi përmes së cilës e të destabilizojë Ballkanin. Rastin e parë kryesorin do të thojë unë ishte vitin 2017 ku agjentë të FSB-së ruse tentuan të organizonin një grushteti në Malin e Zi. Në të njëjtën gjë, në të njëjtën kohë domethënë kemi edhe disa forca të Wagnerit në Republikën Sërbska. Pra edhe ndikimi rusi që vumre në zgjedhjet e fundit në Maqedoni
ishte gjithashtu evidente. Natyrisht që Rusia do ta shfrytëzoj, por mendoj që fokusi kryesor i Rusis është fronti i luftës. Dhe unë mendoj që ti bishkurt mund të shkohet drejt një marrëveshje. Drejt një marrëveshje mes? Mes Ukrainës edhe Rusis. Me ndërmjetësimin e? Nuk besoj që do të pranojmë palët në një lloj ndërmjetësimi, për shkak se Rusia është ajo që është dhe nuk pranon ndërmjetësim. Ndoshta një ndërmjetësim teknik dhe logjistik mund të shkonte përmes Turqisë, e cila është një palë e cila e ka treguar tashmë që ditë bën ndërmjetësim. Edhe është ofruar, po. Por duke i lënë Rusisë territore që tashmë i ka aneksuar, atje ku mbahet edhe zgjedhje. Para dy javësh apo kjo mbetet pastaj për të diskutuar. Kjo është vështirë si të kjo është e vështirë të thuhet. Se këtë nuk pranon perëndimi, këtë nuk pranon as Ukraina. Mos të harrojmë një fakt që edhe vetë Ukraina e ka dhe ajo një peng në lidhje me perëndimin dhe me superfuqinë. Krimea. Jo. E ka në vitin 93 të marrëveshjes në Bukuresht, në lidhje me çarpatosjen e fuqisë nukleare. Dhe... Sepse Ukraina kishte mbi 3000 mbushje nukleare. Dhe përfaqësuesit e perëndimit i thanë çarmatosuni dhe ne do të sigurojmë suverenitetin territorial. Pra, problemi fillon që këtu. Penga dhe i Amerikës, edhe i Ukrainës sot. Amerika nuk ishte pjesë e asaj marrëveshje që në fillim. Dakord. Mbetem për të diskutuar edhe një herë.